Pas denoncimit të bërë disa ditë më parë, kreu i grupit parlamentar të Partisë Demokratike, Gazmend Bardhi, ka publikuar dokumentet për të cilat thot se tregojnë se Ministra e Infrastrukturës dhe Energjetikës, Belinda Balluku, me firmë dhe me vul ka shmangur bursën e energjisë për të favorizuar disa kompani private. Dokumentet zyrtare tregojnë se me firmë dhe me vul, Belinda Balluku ka vendosur që volumet e blera në tregun vendas të energjisë do të prokurohen ekskluzivisht nëpërmjet tregut Alpex, në përputhje me përcaktimet e ligjit numër 43 fraksion 2015 të sektorit e energjisë elektrike, pavarësisht origjinës e energjisë në fjalë, duke filluar nga viti 2023. Mirpo, për llogaritë të një grushti klientësh privat në shkelje flagrante të ligjit, thot Bardhi, Balluku ka lejuar shitjen më lirë dhe blerjen më shtrenjtë e energjisë jashtë bursës, duke i krijuar favorizim kompanive private dhe duke i sill një dëm sipas tij për rreth 180 milion euro buxhetit të shtetit. Kryetari i grupit demokrat thot se ky është një krim shtetror dhe se kjo është një aferë monstruoze që i bëhet një populli të varfër që e paguan shtrenjtë energjinë elektrike, vetëm se Belinda Balluku dhe një grusht kompanisht të përzjedhur prej saj kanë vendosur të pasurohen në kundërshtim me ligjin. Për rastin në fjalë, pak ditë më parë, Partia Demokratike kallëzoi në SPAK zëvendës kryeministren Belinda Balluku, duke e akuzuar për një skem korruptive lidhur me shitblerjen e energjisë elektrike.